Ky tregim popullor mbështetet nga Aidini Shpedicion dhe Logistik, Qendra Estetike ACI, Doni Furniture, Restaurant Oda, Muharemi AG. Qysh maja kjo kur kështo? Kur shkonin se dan? Kur shkonin se neran? U bo kjo dje veç interes. Më zëma keq për neve. Pa i valohaj për pora, ka full ploki krye veni, e unë gjimeshmi krye veni, e kejt e ka ngu qka po flet, e qka po Donë me thonë ai njëri. Tash vjen pasuniku unë gjithë kërë veni, si të kjenë pore, të rosët menja që të najdim. Kanë kënu më rëzginja të rrje libre, e jëmë pregadit për jetë, e kush nuk ja vlerëson atë dije e ato libra që kanë lexuar. As nuk vetët ploki, as nuk vetët ajë që din, po ka ndryshu këtë dje me tona vetën që ata që kur s'kan dit, as kur shpit t'y benjen kur. I ka oren, i kanë vodopore, ma shumë haram se halal. E që ata jenë kërë veni, që ata vetën, që ata din. Edhe vallohi, haneda me kun ke pun, pa përnuve, kur s'ka posë kur gjo. Besa, ne ta din kreqi, edhe s'ka me posë. Qysh më erë ke pun kështu? Kush nuk donë pa interes? As qika, as djoli, as gruja, veç gjithë shka u bu interes. Më zë ma kesh ke pun për njëre. Ku me të nërë i satë mitë, oj gruve! Hej, mëri! Folë njëri. Bina për diçka që tu se këtë mu ka prish gruja me këta viron të hungë. O Valdet, bini bobës diçka që tu. U qenë bosh që që atje, oh, tu i herë të kipe dhe. Ishin bo më zvetë heq. O që u me boba, nejta? O që u abre boba. Hajde të bo pa qëto. Qa kjo bo? Qa je nervoz? Vallohi bo, ka që nervoz jam se... Sen morë be bo pësë përshë. Duhet me përnu be bo, e me dhonë zërë, e me përnu e me halal. Edhe të pore që ta fitojsh me fitu me njërë se me halat. Se pa pun të ty bënë bënë babo. E këni lonë punën kretë. Mire ka bo babir. Mogli halal ka bereqet. Kur punoni e kur fitoni halal, ja shihni hojrin. Qëre tona këto të mira që na i ka që u zoti. Do të me ja ditë shqyqyrin. E do të me ju falenderu. O, bobe, no.
Pasoli kena balë, shqyqër, e s'kemi nevoj ma me punuaj. O, bob, duhet me punu babo sa tjerë gjallë, se molli hazur sa hora shkan. E me hub zëro babo me bob. E kanë thonë babo... Por e borë për dëtëzisë. Baba ju, edhe unë e ta një jetë më rebirë kena punu, sa kena mujtë. Me bo qitë pasuni që e kena. Kur nuk jena nëllë. Edhe hala, dhe pse jena pjau ke jena lodhë, po më nuhme, hala me punu. E me konë i hajri të kishe këshyrë, dikur ne i nuse me gjithë, e më na i një mu pak, e jo me thonë, s'kena nevoj ma me punu. Po nuk shkam rëna një jetat. Gjithë veç të punu. Për të hojna anë e ditë për t'lezejti. Se kena me dejk, e kena milion ketë. O bo, pasu një kena bo. Që të hojna pak, si zëtë një bre? Qëre bobës, kanë thonë të mësmi të puna farzështë. E do në përnu me bobë, si kur kur t'ski me dejk. E du me bëmen që dejko nestra ki, se pa pun s'ka kur gjo babo. Po na e di në birë që kur gjo me veti s'kina me morë. Nuk po na njeri për me morë me veti në dy njo. Po punor me avlon fëmive, nipave, mesave, me pos diçka edhe ata. Se ka laj është vish me hongër që atë pasuni që e kena edhe tane. O ty ben jetë se kam javlonë i nëmë, po ku me hongër sa të jem gjohë, gurëm guri, se dy generata përnën e një e hanë. A që ashtu, Bob? Për mu që ashtu ashtë, e ta ashtë ti? Vëllohi, Bob, sa që ashtu heqë se ki në takur kërë, baba. A përshë këj kastravec, pa e mjëllë, e me prashit, e me vadit, ty ben të bishë, Bob. Pa punë, baba, së në hakur gjohë. No, Bob. Me 10 marka, 10 kila t'i bi. Po e myte këtë shkrejt nane, shka vadit në sabah, shka vadit në këshëm. Po që, për 1 kil kastraveca. Po i ki bre bot bohqës tone. Ata shko një blinë vesht atjet, prisht to e ki qitash e ke nuk qitash pe hanë. Po edhe ta bob dër njëri ka bo, si e jutja se këtina, njëjtjen. He, më zëma kesh për mua, as pat me grua tjetër bima, bre na qaj e në sen, ku me të eshi? Këqërë bre bi një qaj birja bobës qëtu. O bob. Jëmë të këshirë me gjithë një punë të letë e me fitu shumë, se ty be se kam jetë me punu shumë e më lovë. Po i ty be heqketë se ki, se kur të mytë është o bobë të punu, qka po të vyna e pasoni? Dikush, dikush, kënohë që të netë e ma shumë se nako. Po kush ka kanë ata që të kjenë të netë gjithë ditën e të pasë pasonise? Ka pjata se e në. Ju be bobë. Nuk bon babës pa punue. Du me punu shumë edhe me mënue atë punë që ta bësh bile me halat për babë. Se vallohi, babë s'haro me t'kush hojnë se ka po. Me njërës edhe s'pja shu e më hojnë. Le mu babë pa njërës. Le në këtë punë babë kush ju ka thonë ju e kështu. Ti mire ki. Po t'ja pishe djel t'a vdullohet. Kush punamo nuk ju ka thonë. Me te isha të reja, Bob. Kun ven nuk lojnë bashku. Ata po jetujnë si bejga, o, Bob. Ti që puna, që puna, që puna. Qëre, babo. Qënu e gra një punës e një dakik që tu nuk du me i po të nejtë. E leni ti holkin që a bujnë. A më të vesh? Alloj, Bobo, në ty më t'a pri sheq. Po, one që ta i rda nëd me bot dert punën e një grusë. Se dhe nana o pjok, o bob. Apo ma gjon me mësit, apo gjoj vet. Vëllohi, babo. Bobo ndash ta gjon me mësit. Ndash gjoj e vet veç. Pa punue, edhe atë grue, edhe atë atëmi, do në i mojt i kush, babo. E si më s'punoni, nuk ka kush gjë bobs.
që donë babo me të martue, e mi alëshura në vlovë tonë, që në esnin punë. Hajde me jarë. Që rëtë ditë ka i dhe grua që ai vorë që ai bune. Baba e lodhë? Jo, baba, jo. Bo shalë me bo. Bab, që ta vlaznia mi se asjen të punon. Veç vinë mi gjunjë do të isha që atë bojnë te isha pala, gjithë ditën kafeve, po rrinë me do harama me djemë të bekes, këtja ka njësë po folin. Po thonë si jënë hje dhe borgjeve. Falio bre bo pak. Veç, më sta dinë si të kom thonë unë nëse, mi dhënohan. Valoj bre bo, te që tash me nënën tonë, kem të ju full. Po ty be po më duke të ndalë razije kret, e më zvet për neve, edhe për ta, më zë ma keqë, baba. Zëti, hajre boft. Ka e kemë sykshtu o, Belazim? U që e vëllë e kupë. A i nështë rështë i e bëjë. A i nështë i. Që a i mështë. Që e kemë që shi? Në mbërë e kupë, bëjë. Belazim të te kesh njësë me ardhë për një farë punë, po masë vëzatë e të mështu. A më që të bëjmë dha pak? Hajde, hajde, kupë. Lëllohë, Jakub s'kesh të të po, hisë mështë në faqë. A për pështil njo, Jakub? Ja, ne atë urinë, Lazim. Pështil e mërë njo? Ja, e kom lënë që do ditë, e kom një pak me pushu se një qysh fortë munike. Dhe ashtë ta provoj pa ta një qysh është. Ti shlirë pështil e se musun me gojhë që. Bëdu valha bodh mirë, ja paske bodh se neve në myti këta vjeron këtë, Jakub. Lazim, dishtë ta me të vetë. Uzatë të mgohë, të bëllë mbollë e the, s'kesht të të polë. A ki fa të lërë që a farë? Po e vëllohë, Jakub, dhejë të të lërë që sa dushë. Edhe këgjë fort më kam pështilë të senet, po e sholla e mroma me hajrë dhe zhëtë e mire bënë. Qërë me lazim, që gjithë e koni fort. Po edhe këtë të lërë që në pashë, të i ka përse letë. E njerë është me posë shnetën, e si ta ke shnetën, krejtë senet vinë me rane i ka përcen. Po breja ku po shnetën, po shqyrë këvzutit, po muhe, ko që fort më kam përzit i datë. Edhe bede valha, kur nuk për di ka me jamojta që ka me vojtë. Po e bënë zotë e mirë, o Milazim. Po djemë që shikije. Apo punu në i sena, po gjallë nojna. Se vëllohet me këshirë do të mitë. Sen, asë punujna, sen zvynë. Po e vëllohet, Jakub, shtu me shnetë mirë janë veç me përnu e me vytë. Bëllë heqë, Jakub. A më dojkë, Jakub, pa më the, po ta punë me ty diqka. Kështorët e ti. E, më në mirazim. Po, bashkë për të ti kesh njësë. Edhe,
Do të më fuj diçka për djemë tu. Hajde hajde kruft, Jakub. Qa ka bova ki? Valoj në Milazim, ne jem shukt më qëmë. Diçka ko gjërëm, po vje me thonë, po... Djemë të tu, hishmi nuk në kasilën. Besa po shkojnë kafe, po lënë gjithë natën komore, po pinarkije, kur të qysh nuk posilën. I kom veneru bëja ku që kuve të fundit që në kërka. Po, më zëma kesh për tave për mua. Ti e din bëja ku që shumë konune. Po, kur po dalë ka djemë të haroma, më zvetë për njëve. Kështu, Milazim. Këta demin, që ka atë qitorin poshtë, ma allës poshtë, për një. Po, bre, ja, këpë qysë e një. Ke para një 2-3 ditët e une, edhe në bëne ame në gjime e artët ti. Djemë të tu, ishë një bërsh, të hajë këshë në morë këgjë shumë. Ajë më thëmë ka dhe dhe sovë, po ishë këgjë shumë, po të ka dhe drejtë. Edhe, te një e mirë dhe ajë këtë do djelë, këtë gjë problema. Valoj, mësë të aprejë që nullën, se nuk te së morë, ku me di sovë me bo me të aprejë dhe ta ullën. Po po mirë me blazim, mja bo dhe qysh, u morë vesh me to se, është i rone, mas për zeshë e rëmë. Allah le dhe bërsh të kënija. Po, vëlla. Milazim, ti mos ma me për të keqë, që jera dhe tash. Po ti një që që në djerët e ti në tash, mos në zebeloja në isa me ta. Ju bërë, Jakub, s'po ta marë për të keqë. Se e kemë bërsh një unë për tjetërën. Po ty be... Nuk o faja asa dim, as djemë të ti, po fojnë e pas kanë këta virazilat e mi që në shkujnë hibor, që aty e se kanë lonirit porët. Virazim, une përqetaj po ta njetë më artë e ti, po shqyqyra për të zatë të më gjithdojnë rrumë dhe lofe, që ta manet e kryva, une po esi. Që edhe i kam do punë mija, e bili mas kësë punë. Ti bëmë shajrë e akupe zëtit rujtë se valohi bëllë mosh me pas kanë pru punët. Hika, Milazim. Po të mirë o poshëm. Hadoj valla, Jakub. Bëmë shajrë. Hadi, zëtë mirë. Taman, me lëshu e pak matë madhe, sharkije se, kur të kënajë në, taman është. Esh, kur të më shka. Vënja, dy djemë i kish, pas një gru e pa mishin kanë, dy të pa u martuëm. Well, mi
shini kane mërë dyt, pa u vë mërë tu, pa u kishin dal, a i në bjeshk me gjuë. Ska jetë u bukë të rëbirë? O, Bob, erdha me prej që t'lisë për një sharki me maru. E, bre, Bob, veç edhe që këtë kam e të keqë, bre, Bob, veç edhe që këtë sharki. Wallahi, bre, Bob, keqë kjo heqë, po më duko që qitashti, kim ja po hojrin që ti valdejtit. T'kuf kismetun e me prej këtu për sharki, Bob, edhe me shku në përru datë burrav, e me kënu kohën dejnë sa ba, veç për burra. Se ka gjazoni, Bob, më shkan. Ti pak ma herë të më the, që u dil puna. Se kush rëpë s'ka më të dhonë. Po, bë dhe dule po punaj. E, bre, Bob, bre. Po, të këmë thonë, shko punon nora, e në boqe. E dil punu e tukën, e jo me dojnë me prelisa me maru sharki. A, bre, Bob, se si jeti sharki, zohet jo li janë. Valohë, Bob, edhe jarëm nuk jam une. Po, qëta është e këmë gjithë zanotin tem, e kam më morë lakmi një katon, ty edhe mu bashkë. Që këna me ble gjysën e katunit, kanë me qitë njerëzit, kanë një pen kia o bobë, për muzikë. Esë më rëshkolloj bërqe që hina për dugoja atje le këtë punë, esë për në nëjsen se ftyrën ma këni morë këtë. He, ani bërqet. O lojnë të dhëfsha veti që këtë valdeti, ku më këthi për më duke të më gjabli e shëtërën ati në krejtë. Ua u kishin dalë mërë ne, bjeshko me gjuë, po pritë mira, a i kishin zapuë. Ua pritë të mira, kishin zapuë, po veç po pre, sin që ka donë me luë. Ua të rritë nëjra, më së hargjetë. Allohë, he he, ajtë popse. Ti më mani i zonën. A jo, pasi qim? O, po mirë. A po vladit është baka? Po, lohe, që si jesi? A jesh nërë si jeku njës. E, po, ta dore ndakë. Po, anë, anë, s'ko mërë. Vladit është se te ko ujti ftof. Bash, mirë për ne flesht. A po, ujtë me pak që të është përshojt. Dhe dhe valha, ujtë me bërbasi gjem, po, kërkas që jam heqë. Kajli kur, bref, Minazim, po, qa me boni njeri? Minazim, që si je? Nëm bërbasi gjem, nëm. A i ki ata djele, ata familje? U allohe, basi gjimë, me shnush jina krejte, qështu, me holle, me dirte, besala me do probleme. Po qka kimi bu? Po jo bre, jo, s'ka njeri pa të lashe sot. Me këta djele të ri ty bespongojna, s'popunojna, zveç. Qka me bona pleqë qështu tekut muj me shqyku? Po i valohë e oba si gjemi limo që s'pongujnë e s'popunujnë, po qita shuza teta me Jakubin që atje eshin shku dhe bërë që ishin hi në dugoj atje që tje din që një jetë teme unë në dugoj bërë që hisë jam. E sot djemë të mi tonë e kanë posë limo që i kanë hupë, po dhe bërë që shkujnë i. Te kush vre ishin him pas? O valohe, qysh po thunë, te aja demin më hallë pushtër atje. E pas kanë djemë të ti një dugoj atje, po shkoj kanë atje, po luj kanë një farë bizgjuzje, po hi kanë bërë që tanë atë zezë atë për bëjka. E së pono, ma vre me lazim. Pasha zotin, bëlli për qëtë është edhe ademi, po për djelë tina kumë një thanë, mos ta prefshin u dhe. Ku jënë zatete dhe këta djelë të tu me ta vrehe zotin arrujnë. Valohet që ashtë më thadhe Jakupe se unë ademin e njohë pa ta djemë ty i beni njohësha. Po përthujnë botë belagjijat. E med në kryje si kam për basi gjimë, ti e din që unë e bërshkujna nuk e rikë.
Po e shnosh bre me lazim se i vjereni, kryin edhe atë bërsh, po sot kish, ishin hi bërsh e ta djela, atë kalzun. Po e valohi që shumë tha në pasizim, dikun 500 bunka, ishin hi bërsh atë bërsh. E me në kry e ty ben i kam. Që e ka bërë në pasizim? Milazim, më kanë qilu që të pare që tu e meri loje borshin e të një kur t'i ebë zoti ty t'i me ebë mërë. Vëllohi, pasizim, me vodë e shkurt nuk u zemi morë. Se t'i din që u kom qef me nejtë fjallës masë. E nuk e di kur muj me t'i bo e që ta s'po ku zemi t'i morë me pasizim. Qërë, Milazim, unë po t'i ebë me loje borshin. Kur t'i ebë zoti ty t'i muë, heqë për atë punë më su gajdo. Meri pare të që janë njërit. E, por kështu pasizim, zoti bere që dhosht e shola i vjereni e t'i kthej sa ma shpet. E kur e kësik zoti më zboft. Amen, i shola kërkon, po heqë më su më zet për këtë punë, heqë e gajdo atë bërqë. I shola e mroma me hajrë për pasizim, se vëlloh e bëllë për t'i mërzit. Pa jo, bre me lazim. Jeta që shdo është me të lasheme, po molli shkon e vjene zbon më mërzit, po pasunia nuk bën njeri. Vëllohi që ashtu është të pasigjim, po ta shi ka urenë, veç a që ka dine, është i meqime, po i shola, po pasigjim t'ju zyti kur e kësik zbon, e t'i kthejme të mirë këtë pore. Po mërë vesh në shishola jemi, ti e na. Ti më shlironë, vacigjim. E zëti shola ty shlironë kër i e mas mushti. E une porën gjepë s'muj me mojt, pa ja që bërshtis atje. E une po e që kismete për ja që ja dhej me drejt, e për je kësofe këtë bërsh. Ani më lazim. Hadë e valla pasigjim. Hajt u da mërë të kuftë. Falem njerë shumë e kurë e si... Mosu mërëzit se kalojnë këto sene, o me lazim. Heq mosu po të lashe. Kurë e kësik zëti mos të boftë. Amin. A që unë begrua ta djevala fjetën janë? Flajtë e njëri, si gjithë. A i si të rinë gjithë natën, ta na i gjithë ditë e njësim flajtë. A në në flajtë se i ka nërish punë begrua ta vesh në flajtë. Edhe bësh në përdukoja ta një zhënin të nëndë. Më zvetë e njëri. Po unë e sëtë doshta një tjetër më abet me qilë. Po folë e grua, qëfare më abet e ki? More mu më ka rukë edhe gojlja qikës që tështë. I ka bo edhe dë vjetë. Po edhe pasha zëtën si t'ja niset ju delë zoni këtyne djemëve që shtë përkeqë. Tëtë na që... Edhe ti... Po vinë bedomësit, pe lypin, këthe njoj, dikur në nuk vje kërkush ma me lyp. Me aprop kismetin qikës, edhe që dy triherë bërë njëri që i vinë dëmësit, ti këthe njoj. Mos i këshyrë ti shumë a kanë pasu një askanë. Njerëz në tjenë, lej djemëtë. Kur të kanë kismet, martohën edhe këta e me mujtë që qikë me ratu, dikun, ma shumë s'kishet e është.
Vallohi, grua, dhe që ta që dam se që në konë një mush menën me abo për hajrë, s'ma ka mush menën. Edhe në kokalaj ve grua, me dhonë e vlatin. Po e shola, i vjereni, e dyp në e kismet e hojrit, e bide që ke qik në të ratuhet ve grua. Se bëllë zorë edhe për qik albu. Unë e përdi që letë se ki me dhonë qiken. Po edhe bash, mos këshyrë me zgi edhe me këshyrë, sa ka pasunia aty e sa ka aty. Vesh në t'je njerës. Se pasunia shkon e vjen. A e din kush jena kona? A e din sa pasunin e kena pos? Ku e kena sot? S'kena kur gjo. Leje pasunin. Këqyrë. Ne djali mirë, punëtor, që ato këshyre? Shno shbëgrua se i vjera një kismet i sholla, ofna i kismet i hojrit, e bide që kërë në të ratuhet. Se bolë gojnë, jem të jabojt. I sholla, veç edhe kismeti duhet me i priva Allah. Po bre, po me i pri, po... Pa mu më shmenja mu e pa e di të farë, a janë një me familje mi, a janë njerës të mirë typen, po ma mërmenja për gruën. Po i vjen kismiti, edhe kësoj punë i vjen. Jo, jo, i shqyr që je vetë ti. Edhe unë e kur të më shetmenja ty veç, po du me thonë mëse le në asgjo dhe mësë zgedhëshëm. Ju bre, jo. Këshore sami, këshore bobën, ka vjen. Ishtu menume. A thu që a pas ka mëre? Qëta është i kur vjen qëto, e morën pak me të mire. Janë zjerën dhe fjojnë, a kalzan. Ti vete, se ty të kalzan. Qëta është atë më qëtë. Hajde, baba, na mujte. Hajde, baba, vljote. Jo, jo. Bob, qka jetu menu e kështo? A mas të kanë me zemit në dete, a? Po, vëllaj, Remzi, tu i menu kesh. E bukur fërt bile i nga rëkum, kadrija e kishë si të arën mishit. Hajli koftë. E vëllaj, e di që duhet me i për smushti, Remzi, Sami, po aja e bën bereqetin fërt. E hish nuk bën milshu pa e marë. E kështu i menu vetë me veti, tu i thonë, që shivim rreth asaj pune, po nuk imi edhe kesh. Ti me tregtije, kë në shkollë atje, besa edhe baba juve ka punua këtë pasuni, e keni pe qësaj të kujtu më steme, që jom kujtu të në heret për juve, kom menu për juve, edhe halamen aj, se unë vetë jem lodhë, jem plak, po kadrinë e kem kujshi, nuk me lëshoj atë tuk, his. Qyshja bojmë tash edhe ju të keni këtu. Me mnimu edhe ju ka pak. Me mendime, me sene, me. Po bre, te... A do me menu vesh tuk me bleja? Bal kena tuk, a do me bo ketë katunin tunin. Te apeshe, gjoli mal tuk apo për martes, besa edhe one. Si tu menu më nga martu heqa? Vesh tukë, tukë, tukë atëjkë, vesh tukë me bli. Qërë vre djallë jam. Njëherë dvjen ara, njëherë dvjen mali, ka të rrit që njëherë nuk dvjen. Unë jo që s'ku menu për juve për martis. Po, për ty mas po kom dertë, t'kallëzoj drejtë. Unë e kom dertë në Remzis,
Apa, se tonin se kam heq. Ti e në shkollë që atje, këqyre na imësoj se që atje diçka je i dalun, shë një përshdo dit je me to. A, të rëmzi se kam dertin, e kësmet nuk e lom pa këqyre diko. Bob, nasta këna pri shkur, gjithë këna ngue. Edhe tukën e kadris, të pasbo marak me morë, ja bojmë diqysh e morëm. Në me edhe ajo, bereqetin e bandë mirë. Po, që të poret, mi posun e qatjerë, mi përdur në trekti, të fitimi shumë morë shumë më shpejt, se so mi shti të tukë e kadris. Që bërëm zi, trektin të e bandë mirë. Unë nuk e di punën e trektis që shoshtë. Po vjen ai pejk atu në tjetër e më hena aty e ma merë tokën. Po nuk du me më hidi kush aty. Edhe babën duhet më ngu edhe që si rendi. Mare na babë ty më ngu pa. Ve që gjak e njës te, na dojna me bo tri katu në tënat. Besa ma vru të erin sheher, veç të këtë ble. Se na ty më ngu gjeth. Sa me, o sa me janë ti dy dinë njëse dinë. Unë mas me i pa gratë si se a i punë e qështu, ju nuk e kishe që të pasuni. E nuk e kishe që të farani qështu. Po, nuk ju shti aty ku s'duhet. Nuk ju shti në baba aty ku s'duhet. Kemi me i pak për shtrajti, po që si rani, mas ma qartë. Mas ma qartë. Bob, na me ta prishit, po, është mirë, dhe te ka një herë neve me nëngue, e qysh këna punu të i sëdë? Ti me nëngu pake, natë pake, me gjithë një farë hesopi, e vina rrëth kajtëve. Ani që shpëthu, bre, rëmëse, shpëthu një me bërë, sa me. Une ju kalzova që se lëgën me njëtë. Edhe e di që më ka ju shti për shtrajtë. Edhe e di që i një bo për martes. Për ty nuk e kom gojë le fërtë. Ti e që atje në shkollë, qëri dërana atje, si të më thush, babë që tu shkoa unë trejta aty, e bëj mikë, që ata që më thu ti shko. E ti rëmëzi, i dinë sa në ti, jo që si dinë, se ti ke punu fort në këtë shpi, i koj vymë. Ke bo me këtë trekti që ka s'ka bo kërkush. Edhe sot baba juve, bo kur fërt, ja ma i mirë kështu e me burra, me dasha mirë, me asi, se nuk i kom pun të keqë. Se ju keni punu, po bashk me mu. Edhe tash, këtë rast, po ju lutna. Jo që po ju lutna kështu, se na kem një dertë, imi dje me babë këtu, ka flasim. Këshur në arsyn pak, nëse shenit arsyshëm, që të arë është mirë me s'milëshu. Sa petë për dalë të arë, me s'milëshu. Ti bële i din këto senë që shkojnë, në kalëzën ka pak ku mire, në qësh jalojme, shkabojme, edhe e krymë këtë punë. E ty që po thu, do mi bo tri katunë të uat me mujtë i bëj pesë. Pesë i bëj. Ane, bob, ane. E une kësmet, që tash, du me shku dhejtë e gjemajlë. E du me qumë set të milazimi. Du me alypë qikën për ty, rëmze. Milazimi o punëtor, familje mirë, shpije mirë. Une kom qefë me bo mikë milazimi. Tash, që po më thotë gjemajlë i herë, ta këqyri. E këta nuk ta kom thonë, po e kom blu vetë me veti, e jom kujtu se nuk nëzini qika veç hajtë të pava, se po unë ja këshyri pak edhe temelin ka e ka, qështë e ka, tek e ka, për që ta më ka qu e drejt e drejt e temelazim. Po pa forë me gjemajlin, nuk moj me kryget po. Du me qu gjemajlin ati. E vë bre bob që pej që ja ke njës me fëllë, kur ma mirë nuk e fëllë.
Qu me një herë merë qatë shto e shko të gjemojli ku e ke bo menën. Se kur ma mil nuk e punu. Jo, po ti fartu që i fove zahe për vla. Po për vla se është i madhe. Une po qona sa me edhe Remzi e po shkoj të gjemojli. Ju shkoni dhej të ara kadris këshurni qëfar ara është ajo. E qka duhet me bo me ta. Jo, hajrë bash për babë. Hajrë bash. E me hajrë u pofë. Në dhejtë mirë njërë. Remzi, aja bona mirë babës. Ju ka tejkë veç tuk e neve në kazon në zhjo. He, a që me shkoj me këshyru më qatarë që në tha shko këshyru në dhejrë? Që u lejtë tukën, se ka cilu ma nejna shkoj me këshyru më tukën, pa hajde shkoj me rena ta qesë një qaj, se unë e mësit të njësa. Që? Hajde, hajde që u me pim ka qaj. U pasi gjema e një mira që shenja. Po mirë bërë me lezim, nëmi jemi gjallë krejtë. A, mujtë e morë, se ko gjemë zetër sëtë? Valoj, po me lezim bërë gjysh, po kanal ka dalë që shtu të pushu. Bo fshajle zhjo të trujtë. A për lezni dohen? Po e vëjëz me ga një bërë. Në mytë kë veronë shkur për shukë. Lërë vëllë hapërë basi gjimë, herë për në mytë, herë ka herë për në një mo ka pake. Nëse a je ka të tjeltit. Vërdet që shjeti, prabac? Valla, bo të gjemën e qështë, si djaliri. Po punën e sena, po vyna. Ka pak, valla, bo të gjemë një farsharkije, ku më nise do të tela ku më shku në shërë, në musha mja gjitë. Më du të mjam nuk, se si gati e kam. Ani vërbas anë që se të vim sharkia. Po vërbas e gjem veç edhe që aja nga kam jetë kesh se këtia atë këtë pun t'i këna nërish. Po që kam më po me lasim këta tri që shtu. Po me duen që me sharkie, me kong, me fitue, pa punu në kur gjo. Me lasim. Po vërbas e gjem. Ti Avdullahin e njeh pak. Po vëllohi e njeh kogja mirë bile. Ti din kogja ngoshti ka pas do e rëpunt me i dore. Po shqyr pe Zotit i kanë dorë do djel halolla e po punojnë. I kanë rejsh pun bile kush ka tonë si ka ma mirë saj. Po shqyrë pas i gjimë se e di që Avdullohi një kërë këgje më është t'i ka posë mund për i dore. E kërë t'i kishë djemë të halollit, e djemë që vynë vëllohi sa hura i nëreshë mund. E më s'ti qitë zhë t'i djemë të haroma si që t'atë mitë se vëllohi ata që ki t'a uker. Me lazim, Avdullohi më ka që për mëset për t'a lypë qikën për djallë. Po do në më bo mikë me ty. Po për pasi gjemë po, masi pas ka nërish punë taj ko gjemi e tot ma nuk jam në mikë për ta. Jo, loja më ka thonë, une e di që shiko punë të milazimin e njohë mëti, po e kom ka bullë qashtu që shështë, veqa me e pësikën për djarën, une e kom ka bullë për mikë. Që është po thutë e valdet? Allohë e bom, ajë masin a ka bo ka bëllë, për mek, bërë mjallon, se venë matë mirë tybe, në kitë nahi nuk ka. Nuk jekë më utra për kur gjë. Më në kësha thonë, mjallon, e ta shtjede. Djerë të përja një, Abdullohet. E një të modhin, a e ka bo për djollë të madhë? Po, po, për të modhin. O e kam bo pasë një, bo, bëta. A mu i dole, bëtë si gjimë? Që ka dole, bre, bëtë? Hajde, bre, bo. O, për hajra, bo. Pejle e ka bo një mas dvogull. Hajde, hajde, koftë.
Po që farë mozë e bobë? A i shiku që a i zia? I larëm me një balash në bolë. Që që i larëm? Para 40 vjetë e bobës e kem posë një fort ku alve që shtu të larëm. A përshe mas 40 vjetë ku ka këthuja peta e fort mas i larëm. He. Basi gjim, nuk muj me edhun që ikon Abdullahet. Që? E pse Bob? Që o Bob? Vallohi për Bob kam pun të mësmit edhe të mesmit. Një familje me Zot Shpillak. Të mirë që u kun. Edhe 40 vjetë masit fikët, aj apet ko me kun qashtu me Zot Shpillak të mirë e me Zot Shpillak që do të me kun. Edhe një bardak uj me ta qit, a i ko me ta pru atë bardak morë edhe mirë. E ajo familje për pasi gjemë që u kumë në herë fukaro, do të mërnu 40 vjetë si pasunik, se ajo hale hizmetin e bëndë si fukaro. E në gënë e bërbo kënina, modhe edhe pasunia kur nuk të bënë njëri. Ma në menë që do bëba.